që besoj që i takon mandatarit tonë zëtit Hamza që ta prezentoj programin e ti e të qeveris si në tërsi dhe me po ka ekipët cilat janë duke punuar në program dhe me dojtë që me, për te debatit që kemë sante që është ja kryesore të cilën e ka Kosova është sësi si ne ta rikëthejmë dërkomtarisht vendin në binar. Unë nuk e kam një vetën asë njëra ma keqë në këto vitit e fundi, se sa të shtunën e kalua luar ku zonja von ishte për vizit në Kosovë, e dini cile ishte kërkesa e Kosovës në largoni sankcionet. E dini cilat vende kanë sankcionet sot në një hartë të kontinentet evropian, Bielorusia edhe Rusia. A kanë qenë të pa drejta sankcionit për Kosovën, sepse në gjithë rëfimin ose narracionin e qeverisë së Kosovës për këto sankcionit, është thënë që ne kemi marë sankcionit të pa drejta për shkakt të uh, veprime që janë barë në veri të vendit për shtri rëndin juridik në atë pjesë që nuk ka egzistuar në nivelin që është tani asë njerë që nga pas lufta. Do të të ashtroj pytin kështu. Mos sankcionet neve në vendosi Rusia, Kina, po kush në vendosi? Mështë një që pytin po e bëni një retorike që do t'i yeah. se si përgjithë, nuk do t'i përgjithë. jo, po, do të të kush në vendosi sankcionet neve? Si arretëm në në vitin 2024, Amerikanët dhe Evropianët, të cilët ishën hisedarë dhe cilët ishin vendimtar në pavarësinë e Kosovës, në shtetë formimin e Kosovës, në shtetë ndërtimin e Kosovës, që Evropianët dhe Amerikanët ta sankcionojnë Kosovës, si arritëm. Evropianët, do të thosha më shumë, Amerikanët në qëna kanë sankcionuar? Dhe që Evropë merë vendime kështu pa Amerikën, asë për tema të prashme. Me, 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 me qenë se kemi qëndrimit të ndryshme se për këtë heqës e sankcion ose masave të qëjmë shu nga Gjermania, Franca dhe Italia. Gjermania është proaktualisht heqës e masave ndaj Kosovës, më strikte në, në mës heqin është, është Franca dhe si me hamenësur është a, Italia. Pra ka një mës marveshi të lokomotivës europiane në raport me, me masat dhe kuj bjetë jetë fajë. Uh, mjerisht ne kemë uh, përfunduar një një situatë ku pare së ndodhë dhe pas e ndodhë agresionit Banskës, Kosova ishte në nësankcionit